Shkëlqeni si ati, avokati zbulon sa mund të dënohen për çështjen kërteci dhe paralajmëron fundin e erët për familjen Berisha. Shkëlqen Berisha po ecën në gjurmët e papait. Është ky komenti avokatit i Dajet Beqiri, ndërsa komentoi mungesën e tij në QKKO për çështjen kërteci. Si ati si biri, ecën në gjurmën e papait. Kanë zgjedhur rrugën e mosbindjes ndaj kushtetutës, rrugën e rrugës dhe jo të një qytetari të ndershëm, që kur thirret nga një pushtet siç është gjyqësori, paraqitet dhe ati i shpalos të gjitha. Mund të ketë prova dhe fakte që e lehtësojnë nga çdo lloj përgjegjësie. Do përgjigjet pyetjeve siç vlerëson vetë. Këta janë natyrë që e konceptuan shtetin si pronë të tyren. Ka shqiptar që se ka marrë vesh se në 14 dhjetor duhet ishte Berisha dhe Bumçi, të shmimtar, vetëm të kesh futur kokën si struci e nuk shikojnë gjë, nuk e merr vesh. Ska nevoj të mos vi thirja, a i nuk e bën një gjë të tillë. Është inkriminuar e di se pas marjes në pyetje jam i bindur që dhe prokuror që do pyeste pas përgjigjeve dhe vetë gjykata me njëherë do krijon të bindjen që ky është një ndër autorët kryesor në vrasjen e 26 personave në Gërdec dhe të një dëmi të pa llogaritshëm në Gërdec. Përgjegjësia e tij është aq e rëndë sa në maksimum dënimi shkon në burg për jetë. Dëshmimtari është i detyruar të paraqitet nëse jo gjykata e merr me dhunë. Ai do të shkoj pa tjetër, por me sa duket GKKO ka parasysh dhe procedurën, që kur ka të bëj me kriminal të tillë potent, procedurën kërkon të bëj konform ligjit 100%, është detyruar të çojë thirrjen në adresën e re që i ka dhënë prokurori. U shpreh Beqiri. Ndërsa shtoj se sa do të përpiqet, Shkëlqen Berisha nuk e zvarrit dot procesin. Nuk zvarrisin dot gjë, sikurse nuk e bën dot te Berisha, SPAK dhe BPH i vjojnë hetimet, punoj me dosjen dhe në rastin konkret, është një shtyrje gjyqi. Gjykata dëshmin e Bumçit e mori. Në 27 ka dhe dëshmimtar të tjerë, nuk është vetëm Shkëlqen Berisha. Nuk e ka në dorë ata shtyrjen, procedurat janë të shkruara qartë. Fundi i tyre dihet tashmë. Kan fund skëter. Vijoj Beqiri.